Përveç problemeve shëndetësore që COVID-19 ka sjellur në ulqinë dhe përgjithësinë në martëzi, është një pjesë e dukshme popullatës që po përjeton probleme të theksuara me shëndetin mendor. Ky problem e shtetit pranishëm në qytetin bregdetar të ulqinit, ku banorët e tij jetojnë kryesisht nga veprimtaria e turizmit. Në këtë formë, si nga një vjeçari i ndryshimit të çdo gjëje në një vend turistik si ulqini, ashtu edhe në ndryshimin e rrjedhës sociale me mbylljen e shkollave dhe jo vetëm, pastaj edhe në aspektin ekonomik ku numri konsiderueshëm i njerëzve kanë ngelur pa punë ose pa të ardhura ekonomike e cila vështirëson gjendjen e mbajtjes familjare, ndikon atë që ka ardhur deri tek faza e rritjes të disa faktorëve të cilët definojnë destabilitetin psikologjik, siç është rritja e ankthit, rritja e frikës, stresi është dominus. Kjo situatë ka shkaktuar pasiguri dhe frikë të madhe tek popullata, shumica të cilëve po kërkojnë ekspertizë psikologjike për të trajtuar problemet e tyre. Të gjitha këto ndikojnë në atë që tek popullata jonë vërehet një frikë e theksuar se çfarë do bëhet me tutje. Të gjitha këto ndikojnë edhe në paraqitjen e një numri të konsiderueshëm të popullatës tonë në dyert e psikologut për këshillim, për seancat psihoterapie apo edhe për konsulta për ndonjë terapi të konkrete e cila duhet ju rekomendohet apo t'ju shkruhet, e që kemi të bëjmë me rastet të cilët kur më përpara nuk kanë patur të evidentuar ndonjë shqetësim psiqik. Një problem në vetë është mungesa e kuadrave të psikologëve dhe trajtimi i pacientëve në gjuhën shqipe, gjë e cila e bën më të vështirë mbrojtjen e shëndetit publik. Që nga prilli i vitit të kaluar është vënë në funksion linja në të cilën qytetarët e komplet Malit Zi mund të kontaktojnë për të marrë një mbështetje psikologjike dhe një konsultë profesionale. Nga të gjithë të angazhuarit, si psikolog të diplomuar, si student të psikologjisë, nuk ka patur asnjë në gjuhën shqipe. Vlen të theksohet që po prap kjo linjë akoma sot është në funksion dhe e njëjta situatë është edhe sot. Në bazë të dhënave të mia, në komplet Malin e Zi janë dy psikolog të cilët punojnë në këtë drejtim që jam unë në shtëpinë e shëndetit në Ulqin, në qendrën e shëndetit mendor, dhe kolegja ime e cila punon me fëmijët në shkollën fillore në Ulqin. Njohësit e kësaj problematike mendojnë se institucionet duhet të angazhohen dhe të japin më shumë rëndësi shëndetit mendor dhe veçanërisht profesionit të psikologut. Për Zërin e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.